Për djenin tuaj, nga ana e Zotit Berisha, sot është bërë kallëzim në SPAK, ndaj gjyqtarës së çështjes, për veprën penale shpërdorimit të detyrës. Pasi vendimi është në shkelje të kushtetutës dhe të ligjit procedural penal. Dhe mbi këtë bazë, ne kemi kërkuar përjashtimin e gjyqtarës Irena Gjoka dhe kemi depozituar kërkesën. Dhe gjykimi është ndërprerë për të shqyrtuar kjo kërkesë. Pasi ju e dini që mbas kërkesës për përjashtim, gjyqtari nuk mund të vazhdojë më seancën e gjykimit. Dhe po presim vendimin. Po, dhe po presim për vendimin e shqyrtimit të kërkesës për përjashtim të saj. Po seanca në orën 18 do vijot. Shiko, neve nuk vim këtu që të na jepet 2-3 orë dhe të lexojmë 20.000 faqe. E kupton, ne jemi për një proces të rregullt, ne jemi për një avokati, për një mbrojtje efektive, kështu që ne do të presim një herë vendimin e gjykatës dhe pastaj edhe procesin me njohjen, por kjo do të jeni në dieni dhe në kontakt. Me zotin Berisha ju ka lënë juve një prokur bashkë me kolegun tuaj për ta përfaqësuar atë dhe interesat e tij. Do të thotë kjo, megjithse ai ka refuzuar publikisht jetë i pranishëm, prania juaj këtu do të thotë që është një mënyrë pranim për të paraqitur para gjykatës. Ai na ka autorizuar neve dhe gjykata e pranoi të vijoj gjykimin në prezencë të mbrojtjes, pasi në prokurën e posaçme të zotit Berisha janë përfshirë të gjitha takat edhe përfaqësimi. Në rast se gjykata e fuqishme vjen detyrim paraqitje. Po. Kur do të futet kallëzimi në SPAK? SPAK, po.